dje në Reykjavik, dy shefat e diplomacive të SHBA-s dhe Rusis, të cilët u takuan për herë të parë pas zgjedhjes së presidentit të ri të SHBA-ve, vendosën që në qershor do të ketë një takim të nivelit të lartë ndërmjet Joe Biden dhe Vladimir Putin. Një takim që do të zhvillohet në Gjenevë në qershor dhe që sipas të gjitha gjasave ka në agjendë jo dhënien e një sinjali, as saktimin e piketave, por vendosjen e pikave mbi i, përkatësisht vulosjen e zonave të reja të influencës ndërmjet këtyre dy fuqive botërore. Putin kërkoi nga Donald Trump disa herë që të arrinin një jalt të re për të ndarë zonat e influencës në Europë. Por siç duket, multimiliarderi priste mandatin e dytë që ta kryente këtë hap. Nga që nuk e arriti, tani i takon pasardhësit të tij Joe Biden verdikti për ta bërë këtë gjë. Një veprim që duket është përgatitur prej kohësh nga palët, e ku kontakti i fundit është vizita Joe Bolton në Moskë. 2 vjet më parë në cilësinë e këshilltarit për sigurinë kombëtare të shtëpisë së bardhë. E si për koincidencë, pikërisht në qershor është lënë edhe takimi ndërmjet Albin Kurtit dhe Aleksandr Vučićit. As për të parin, as për të dytin nuk është caktuar datë, por sipas gjasave, samiti i nivelit të lartë Prishtinë-Beograd nuk do të zhvillohet përpara takimit Biden-Putin. Përplasja e këtyre agjendave në të njëjtën kohë nuk është rastësi, por që qartësisht flet se Kosova do të jetë një nga kryeçështjet e samitit SHBA-Rusi. E jo vetëm Kosova, gjithë Ballkani, por Kosova tashmë është në rrugën e hapit të tretë të saj, antarësimi në OKB dhe njohjen nga Serbia. Sipas të gjitha gjasave, Biden mund të japë Rusinë vetëm Serbinë në Ballkanin Perëndimor e do t'i kërkojë largimin e duarve të saj nga të gjitha shtetet e tjera. Kjo po shihet qartësisht nga mediat e Kremlinit, që këto ditë kanë arritur volumin dhe testimin e opinionit publik për këtë zhvillim të ri. Madje gazeta Politika e Beogradit bënte të ditur se SHBA është bërë gati të negociojë fort me Putinin për të dhënë Rusia votën pro Kosovës në OKB. Qoftë edhe duke rindar influencën në Kaukaz dhe Ukrainë. Politika e Beogradit thekson se SHBA është gati të dyfishojë sanksionet ekonomike ndaj Rusisë nëse ajo do të bëjë qëndres në Ballkan. Biden është gati të jap rrugë të lirë për gazsjellsin Nord Stream 2 që do të furnizojë Europën Veriore, e që është shumë jetik për Rusinë nëse Putin premton bashkëpunim që Kosova do të pranohet në OKB. Pra rrjedhimisht ta pranoi edhe Serbia, shkruan Politika në një analist të sajen. Çka do të thotë se SHBA është gati të kërcënoj Rusin me një rrethim politik për Ukrainën e Krimen me sanksionet të reja dhe prerjen përfundimtare të Nord Stream 2 nëse Moska nuk tërhiqet. Këto dy hapa janë shumë fatale për Rusinë, e cila mbahet ekonomikisht vetëm nga shitja e armëve dhe pasurive natyrore. Plani i presionit amerikan është hartuar që nga administrata Trump, ndaj dhe Blinken deklaroi se nuk do të ketë asnjë kthim prapa apo ndryshim. Dhe Putin e di këtë, prandaj bëri të gjitha përpjekjet që të trazojë Ballkanin brenda pranverës. Por SHBA u tregua e prerë, soli jo vetëm 6.000 trupa të saj në Shqipëri, por edhe raketat Patriot. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.